Mirelvis, së bashku do doja të trajtonim edhe një temë tjetër. Jemi në kuadër të festave të fundvitit. Është një periudhë ku të gjithë qytetarët përpiqen që të kenë sa më shumë blerje për shtëpitë e tyre, kryesisht jo vetëm ushqimore, por dhe gjithçka tjetër. Dhe për këtë i drejtohen edhe tregjeve. Sigurisht rriten blerjet, shpenzimet po ashtu, por nga ana tjetër rriten edhe çmimet, një fakt që është në sytë të gjithëve. Të njëjtën problematik bashkë me Elvisin do ta trajtojmë edhe për Durrësin me kolegun tjetër Alo Mustafa, i cili dhe ai do të na raportojë në lidhje me situatën e tregjeve, por edhe me atë se çfarë përgjigjen qytetarët për sa i takon edhe shpenzimeve, të cilat duke se në këtë periudhë janë shtuar. E nisim me Aldon, me që kam drejt për së drejti në këtë moment, është në ambientet e tregut të qytetit të Durrësit. Aldo, si është situata në lidhje me çmimet, çfarë thonë qytetarët, konsumatorët, blerësit, por jo vetëm, edhe tregtarët sot? Ju përshëndes, atëherë përsa i përket situatës në qytetin e Durrësit në lidhje me qytetarët të cilët i drejtohen tregut agroushqimor të këtij qyteti, duhet themi se duket se ka pasur një numër mjaft të ulët në fakt ditët e fundit, kjo gjë në fakt arrin të dëshmohet edhe nga pamjet që kemi sjellë pranë raport televizion dhe jo vetëm në fakt janë dhe vetë tregtarët apo qytetarët të cilët deklarojnë se e gjejnë të pamundur këtë fundvit të kryejnë shpenzime të larta. Pavarësisht çmimeve të cilat tregtarët kanë deklaruar më herët në fakt se çmimet nuk kanë pësuar një rritje siç ka ndodhur vitet e tjera, qytetarët dhe fëshia blerëse duket se ka rënë ndjeshëm këtë vit në qytetin e Durrësit. Jemi gati një javë larg festës së fundvitit dhe pothuajse në vigjilje të Krishtlindjes, ku duket se ende në tregun agroushqimor të qytetit të Durrësit lëvizjet janë të vakta, të pakta në krahasim me vitet e tjera, ndërkohë që një vit më parë, krahasuar me një vit më parë, tregtarët deklarojnë se për sa i përket fëshisë blerëse ka qenë më e lartë, në fakt ndërkohë për këtë vit shumica e tyre deklarojnë se një pjesë e mirë e qytetarëve dhe klientëve të tyre të rregullt që pothuajse blejnë gjatë gjithë vitit janë larguar në qytete, në vende të tjera, në fakt jashtë Shqipërisë, duke u bashkuar fëmijëve të tyre apo familjarëve të tjerë. Gjithashtu ka pasur edhe raste emigrimesh, të cilët deklarohen në fakt nga vetë personat të cilët i kanë klientët e tyre të rregullt në këtë treg agroushqimor. Ndërkohë, për sa i përket situatës së çmimeve, siç e tham, kemi kryer edhe një vëzhgim në tregun agroushqimor. Çmimet nuk rezultojnë të jenë të larta, por duket se fëshia blerëse në fakt vazhdon të mbetet e ulët edhe në ditët e fundit të festave. Qytetarët ankohen ndërkohë për çmimet, Aldo, apo dhe atyre i duket normal, por për vetë faktin se nuk kanë mundësi të bëjnë blerje për shkak edhe të shpenzimeve të tjera, nisur edhe nga situata e rënduar ekonomike e këtij viti, janë të detyruar që të minimizojnë shpenzimet e tyra apo blerjet, produktet që ju duhen në fakt për tryezën e ndryshimit viteve. Në fakt përsa i përket qytetarëve, ka nga ata të cilët kanë deklaruar më herët se çmimet janë të përballueshme, por mundësitë e tyre financiare janë i gjejnë pra të pamundur për të kryer shpenzime në dallim nga vitet e tjera ku kanë kryer edhe më shumë shpenzime këtë vit, janë të detyruar të kursejnë pak më shumë, ndërkohë që ka dhe qytetarë të tjerë si pensionistët që janë shtresa më e prekur, të cilët deklarojnë se në fakt është e vështirë të kryejnë të gjitha shpenzimet që ata do donin të kryenin për festat e fundvitit për shkak edhe të shpërblimeve të cilat janë të ulta dhe pothuajse të pamjaftueshme për të arritur të mbushin tryezën e tyre. Qytetarët kanë deklaruar her pas here në intervista se do të kenë në fakt një kursim apo ata të cilët kanë zgjedhur të shtrojnë tavolinën këtë vit deklarojnë se në fakt për sa i përket disa produkteve janë të detyruar të heqin nga lista produktet të cilat i kanë marrë vitet e tjera më herët, pra dhe i kanë pasur produktet përhershme në tryezën e tyre të fundvitit. Dhe janë fokusuar besoi tek më tradicionalet, sigurisht duke minimizuar shpenzimet e tyre, duke ulur kështu kostot, por që të mos mbeten edhe pa festuar në këtë kuadër që tryeza e tyre disi të jetë mbushur. Miraldo, mund të falenderoj për raportimin e drejtë për drejtë nga Durrësi në lidhje me këtë situatë që mbi zotron në tregjet, por edhe me atmosferën festive që me sa duket edhe qytetarët e Durrësit nuk do ta gëzojnë ashtu siç do donin, në fakt për një bollëk në tryezat e tyre. Dhe të njëjtën situatë ndërkohë do ta mësojmë se çfarë ndodh në Lezhë me kolegun ton Elvis Sila. Çfarë ndodh në Lezhë, Elvis? Tregtarë që ankohen për rënien e fuqisë blerëse, por nga ana tjetër qytetarët ankohen për çmimet. Po, në fakt, jemi në periudhë festash, Migena, dhe tregu i lirë i qytetit të Lezhës duhet të ishte plot, por këtë vit për fat të keq nuk është i tillë. Ne kemi bërë një vëzhgim pranë tregut dhe duket pak blerës që pra po bëjnë blerët e tyre për festat e fundvitit dhe kjo
situatë kam vizituruar gjatë gjithë kësaj periudhe, paktën sipas edhe vet tregtarëve të licencuar që ndodhen brenda tregut të lirë të qytetit të Lezhës. Rënja e fuqisë blerëse sipas tyre lidhet me rritjen e çmimeve normalisht, por edhe krizën ekonomike që ka prekur shumë familje, duke qenë se është rritur e kosto e jetesës, por nga ana tjetër po i dëmtojnë edhe tregtarët ambulant që shesin nëpër rrugë apo trotuare pa paguar asnjë lloj takse, por i sfidojnë edhe me çmimet, pra duke tregtuar më lirë produktet e tyre, dhe kjo po i penalizon shumë tregtarët e licencuar brenda tregut të qytetit të Lezhës, dhe është një problematikë që vjen prej shumë vitesh dhe institucionet vjojnë të heshtin duke mos dhënë asnjë zgjidhje pra për t'i larguar këto tregtar nga rruga, që ka po penalizon pikërisht pra tregtarët e licencuar që paguajnë gjitha taksat në tregun e lirë të qytetit të Lezhës. Nga ana tjetër, në lidhje me këtë çështje ne kemi pyetur edhe vetë konsumatorët, të cilët thonë se me të ardhurat që kanë e kanë të pamundur që të bëjnë të gjitha blerjet e fundvitit dhe të festojnë festat si vitet e tjera, pasi çmimet janë shtrituar e ndjeshëm sipas konsumatorëve, dhe të ardhurat vijojnë që t'jenë të pakta, çka po i dikton që mos i festojnë pra festat ashtu si që kishin festuar edhe vitet e tjera, dhe kjo situatë është ndjerë pra sipas konsumatorëve. Megjithatë, gjerin e detit, baklavan, ushqime tradicionale të cilat nuk mungojnë asnjëherë në tryezat e tyre, si shprehen, do t'i kenë në natën e ndryshimit të viteve? Fakt të pak janë ato familje që do t'i kenë gjithë ato çfarë duhen për natën e ndryshimit të viteve, siç është gjeli detit, baklavaja e tjerë, për faktin se çmimet janë rritur ndjeshëm. Ne kemi bërë një vëzhgim edhe në zonën e Zadrimës, ku rritet dhe mbashtohet gjeli i detit, ku çmimi është rritur duke krahasuar me vitet e shkuara, që ka qenë 6 deri në 8000 lekë kilogrami, tani ka shkuar 10 deri në 12000 lekë kilogrami, dhe normalisht që është papërballueshme për konsumatorët diçka e tillë, dhe kriza që ka plakosur, mungesa e të ardhurave po dikton që mos të kenë mundësi pra që qytetarët të blenë gjithë ato produkte të nevojshme për të festuar festat e fundvitit, çka dëshmon edhe prania pak të tyre në tregun e lirë të qytetit të Lezhës, ndonë se jemi në ditë festive, pra vjetë res se ka rëndjeshëm fuqia e blerëse dhe nuk është si vitet e shkuara. Faleminderit Elvis për raportimin e drejtë për drejtë nga Lezhë në këto momente, për informacionet më të fundit që vim për ande.